I ndëruari kryesues, kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, i ndëruari kryeministër, kabinet qeveritar, të ndëruar deputet të Kuvendit, të dashur qytetarë. Komisioni për legjislacion, duke u bazuar në nenin 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me 2 prill 2021, e shqyrtoi projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03L073 për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës, i ndryshuar dhe plotësuar me ligjin numër 03L256 dhe vendosi që Kuvendi t'ia paraqes këtë propozim vendim. Shqyrtimi i parë dhe shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03L073 për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës, i ndryshuar dhe plotësuar me ligjin numër 03L256, bëhet me procedurë të përshpejtuar shmangje nga afatet procedurale të parapara me nenin 15.7, nenin 56, paragrafi 1, me nenin 57, paragrafi 3, 5, 8 dhe 9, dhe nenin 64, paragrafi 4 të rregullores Kuvendit si në vijem. Shqyrtimi i pari projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03L073 për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës, i ndryshuar dhe plotësuar me ligjin numër 03L256, bëhet në seancën plenare me 2 prill 2021. Pas miratimit në shqyrtim të parë, amandamentet në projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03L073 për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës, i ndryshuar dhe plotësuar me ligjin numër 03L256, mund t'i adreson Komisionit Funksional deri më 3 prill ora 9. Komisionit Funksional deri më 3 prill ora 10 duhet t'a shqyrtoj projekt ligjin dhe raportin me rekomandimit t'i aparaqes komisioneve të përhershme. Komisionet të përhershme deri më 3 prill ora 10:30 duhet t'a shqyrtojnë projekt ligjin dhe raportet me rekomandimit t'i aparaqesin Komisionit Funksional. Komisioni Funksional deri me 3 prill 2021 ora 11 do të paraqet raportin me rekomandime për shqyrtim të dytë në seancë plenare. Ju faleminderit.